Përshëndetje nxënës të dashur. Sot bashkëresh me ju do të trajtojmë nesin simore, zhvillimet kulturore arsimore gjatë periudhës së rilindjes kombëtare shqiptare. Në fund të kësaj ore simore, ju duhet të përmbushni këto dy rezultatet të kësaj nesie simore. Të arrini të identifikoni disa nga zhvillimet kulturore arsimore gjatë rilindjes kombëtare shqiptare dhe të listoni disa nga vendimet e Kongresit të Manastirit dhe të Elbasanit. Një pyetje që është pyetje hyrëse për të kaluar me tutjen në njësim simore. Identifikoni disa nga karakteristikat kryesore të shoqërisë shqiptare gjatë rilindjes kombëtare në fushën e arsimit. Pra pak a shumë mund të jepni disa mendimet juaja se cilat janë ato karakteristika kryesore të fushës arsimore në kohën e rilindjes kombëtare shqiptare. Arsimi dhe kultura në kohën e lidhjes së Prizrenit. Në vitet e lidhjes u shtuan përpjekjet për të krijuar një alfabet të përbashkët për gjuhën shqipe. Për të ndihmuar këtë drejtim, Komisioni i Istanbulit krijoi një komision të veçantë me Sami Frashrin në krye. Në fillim të vitit 1879, komisioni i krijuar shqyrtoi projekt alfabetet e ndryshme që u paraqitën nga Pashko Vasa, Hasan Tasini, Sami Frashëri dhe Jani Vretoja. Pas diskutimeve të shumta, u miratua edhe alfabeti i propozuar nga Sami Frashëri. Pra keni në ekranin e juaj edhe pamjen e Sami Frashërit. Në alfabetin e ri, u vendos që të përdorej alfabetarja e gjuhës shqipe. Komiteti i Istanbulit vazhdoj së punuari duke formuar me 12 tetor të vitit 1879 shoqërinë e të shtypërit shkronja shqip me kryetar Sami Frashëri. Pra e kene edhe kopertinën e alfabetarës së gjuhës shqipe të vitit 1879. Hapja e shkollave të para shqipe. Përpjekjet e parreshtra të rilindësve shqiptar dhanë rezultatet e veta. Në 7 mars të vitit 1887, kur në Korç u hap mesëntoria kombëtare shqipe në drejtimin e mësuesit patriot Pandeli Sotiri. Në këtë shkollë, të gjitha mësimet mbashen në gjuhën shqipe. Tekstet mësimore ishin përgatitur nga Naem e Sami Frashëri e të tjerë dhe ishin botuar në shtëpinë botuese në Bukuresht. E kemi edhe një pamje të shkollës së parë shqipe. Është një fotografi me nxënësit pranë shkollës së parë shqipe. Dhe Pandeli Sotirin, një prej mësuesve të parë të kësaj shkolle, një herë edhe drejtor i shkollës së parë shqipe. Pas mesëntorës së Korçës u hapën shkolla shqipe edhe në Pogradec, në Ersek, në Rek e të tjera. Në Korç u formua edhe shoqëria e mësimit shqip për të ndihmuar për hapjen e shkollave shqipe. Në vitin 1890 u hap po në Korç një shkollë shqipe për vajza, nën kujdesin e Gjerasim Qiriazit dhe motrës së tij Sevasti Qiriazit. Pra e keni dy figurat të cilët kishin dhënë një kontribut mjaft të madh në hapjen e shkollave shqipe e sidomos për shkollën e vajzave. Pra Sevasti Qiriazi dhe Gjerasim Qiriazi. Kongresi i Manastirit. Kërkesa e madhe për botimin e teksteve shkollore, të veprave letrare e shkencore dhe të gazetave në gjuhën shqipe e shtoi edhe më tepër nevojën e krijimit të një alfabeti unik. Për të zgjidhur këtë problem, patriotët organizuan një kongres kombëtar i cili filloi punimet në qytetin e Manastirit në 14 nëntor të vitit 1910. Në të morën pjesë rreth 50 delegatë, emra të shquar të lëvizjes kombëtare si Luiç Gurakuqi, Mithat Frashëri, Gjergj Çfishta, Fehmi Zavalani, Gjergj Qiriazi, Bajram Topulli e të tjerë. E keni edhe në objekt në ekranin e juaj, objektin ku është mbajtur Kongresi i Manastirit. Kryetari i Kongresit u zgjodh Mithat Frashëri. Në punimet e Kongresit u bën shumë diskutime për çështjen e alfabetit. U zgjodh edhe një komision i veçantë për alfabetin me kryetar Gjergj Çfishtën.
Me qenë se nuk u arrit të caktoj një alfabet i vetëm, u vendos të përdorshin dy alfabete. Alfabeti Istanbulit me disa ndryshime dhe alfabeti me shkronjë latine. Shumë i afërt me atë të shoqërisë bashkimi të Shkodrës. Në pamjen e juaj e keni edhe vendimin e kongresit të manastirit për alfabetin e gjuhës shqipe të vitit 1908. Tutje kemi kongresin e Elbasanit, ku në këtë kongres kemi të bëjmë me hapjen e shkollave. Për hapja e shkollave, nevoja për mësues të shqipes dhe teksteve mësimore, shtoi kërkesën e rilindësve për të organizuar një kongres të ri kombëtar, e ai u mbajt në Elbasan me 2 deri me 8 shtator të vitit 1909. Në të marrën pjesë rreth 35 delegat, si Mithat Frashri, Orhan Pojani, Gjergj e Sevastiç Riazi e të tjerë. Kongresi i Elbasanit shqyrtoi kryesisht problemet arsimore. Aty u vendos të hapej një shkollë mesme pedagogjike në Elbasan, ku do të përgatiteshin mësues për shkolla fillore shqipe. Në ekran po ashtu e keni edhe një pamje të delegatëve, të cilët ishin në objektin ku është mbajtur Kongresi i Elbasanit. Po në shtator të vitit 1909 u formua në Korçë shoqëria shkollore me emrin Përparimi. Me 10 orë të vitit 1909, u hap në Elbasan Shkolla Normale Shqipe, me drejtor Luiz Gurakuçin. Në vitin e parë, Shkolla Normale kishte rreth 150 nxënës, të ardhur nga vise të ndryshme shqiptare. Një pjesë e madhe tyre, rreth 50, me angazhimin e Hasan Prishtinës, Bajram Curit e Idris Eferit, pra vinin nga Kosova. Në pamje, kene pamjen e Hasan Prishtinës dhe e kene pamjen e Shkollës Normale Shqipe në Elbasan. Një aktivitet për këtë një simsimore, pra ju duhet të lidhni me shigjet, vepër e kujt ishte alfabeti i gjuhës shqipe pra. Alfabeti i gjuhës shqipe ishte vepër e Pashkovasës, e Sami Frashit, e Jani Vretës, e Hasan Prishtinës. Pra lidhni se cila pra alfabeti i gjuhës shqipe ishte vepër e kujt. Detyrat e shtëpisë për këtë një simsimore janë këto. Gjithsej 4, pra cilin nga rilindësit shqiptarë propozoi para komisionet të komitetit të Stambolit projekt alfabetin për gjuhën shqipe. Ju tashmë e dini se shkolla e parë shqipe ishte hapur me 7 mars të vitit 1887. Ju formuloni një mendim tuaj pse ishte nevojshme hapja e shkollës shqipe. Pyetja 3, për çfarë ishte thirrur kongresi i manastirit dhe çka u vendos në atë kongres? Dhe pyetja e fundit e katërta, numëroni disa nga vendimet e kongresit të Elbasanit. Literatura e shfrytzuar për këtë një simsimore është kjo që është në ekran, pra është libri i historisë së klasës 8 dhe libri i historisë së klasës së 9. Për fund, faleminderit për vëmendje. Miru pafshim në njësinë e radhës.